E mër doktor Afrimi, mër doktor Afrimi, si në ka ardhi super apartament. Gjithë pamje deti. Do apartament ke Vollga, do apartament ke Vollga, ja ku jemi. Jemi këtu në Kodër, O, me doktor doktor Gjoni, Afrimi. o doktor Gjoni. Po jemi me kilometra para tjerëve, ne e shesim. Ne do ta shesim Ti! këta, super është. Ti, e Ti ne, edhe unë do ta e në shesim. unë do ta shesim ne. Ne dy Ti do ta e në shesim. unë, asnjë tjetër. E, shikoj çfarë pamje ka. Në Kodër ke Vila Zogut. Ka edhe parkim. Pallat i ri, me ashensor, kati 5, 2+1, me tre balkone. Gjithë full pamje deti. Me pamje nga dielli, ja. Gjithë ditën e kap dielli këtë. Nga mëngjesi deri në darkë, deri në perëndim, ja. 2+1, çmimi 195.000 euro. Ku dëni ma lirë me gati 2.000 euro metri me pamje detit, ja vlen. 2.000 euro metri për i shesin në pallatet vjetra. Jo në pallat të ri këtu, me këtë super pamje. Fal Krishti, Apo jo, doktor Afrimi, a flas vërtetën e jo? fal Zoti. A flasim me fakte jo, se jemi tamam doktora E, pasurive të patushme. jo me fakte edhe me dokumenta, bile. Çdo gjë pra. Eh. Që tregoj pak këtë video. Tregoja që tregoja. E, Jo. ju miqtë ton, miqtë e mi, miqtë e Gjon Markut, investoni garanci 200% jap unë edhe ky. Të edhe mund ta blej dikush për investim. Më vonë e Shok shet tonë dhe 200. blen, shok tonë dhe blen. o, Mund shok. shit edhe 250 më vonë kë. Për Shokët investim. tonë e flasun në vllai tem, vllai ta. Gjithë. Do ta blejnë nëse na kujton. Hyrja kryesore, kuzhina gatimit e plot. Ujë dritë 24 orë, si gjithmonë. Banja me dritë natyrale me pamje nga deti. Dhoma kalamajve këtej prap me pamje nga deti. Me balkon, secila dhomë ka balkonin e vet. Shikoj çfarë punimesh ka dhe pallati nga jashtë. Janë të mira si pallate. Nuk janë pallate të lodhme këto, shoku. Tregojmë dhomën e gjumit pak. Hajde. Levatrice, këto korridor që shpërndan dhomat, dhoma çiftit. E kompletuar kështu siç e shikoni në video shitet. Vetëm të panoramat hiqen. Shikoj dhoma çiftit, ja. Me pamje nga deti, ja. Një balkoni. Super, super pamje. Lum kush e blen me pak fjalë. Ka dhe parkim këtu, ha? Ciao.